Populli Injorant, instrumenti I qeverisë Rama për kontroll dhe manipulim. Në këtë artikull do të shqyrtojmë dhe analizojmë dyshimet e ngritura nga disa qytetarë dhe analistë në lidhje me marrëdhënien e qeverisë Rama me një popull injorant. Në këtë kontekst do të diskutojmë si një popull I privuar nga informacioni dhe edukimi mund të jetë një instrument I lehtë për të kontrolluar dhe manipuluar nga qeveria. Një nga kritikat kryesore ndaj qeverisë Rama është mënyra e saj e trajtimit të informacionit dhe edukimit në vend. Një popull I informuar dhe I arsimuar është themeli I një shoqërie të lirë dhe të pavarur, e cila ka aftësinë për të shqyrtuar dhe vlerësuar politikat dhe veprimet e qeverisë. Ndërkohë, një popull ignorant është më I prirur të përballet me manipulime dhe kontroll të lehtë nga qeveritarët. Një nga mjetet më të fuqishme për të kontrolluar një popull ignorant është mbajtja e tij në ndikimin e mediave të kontrolluara nga qeveria. Kontrolli I mediave mund të shfrytëzohet për të shpërndarë informacion selektiv, propagandë dhe informacion të pavërtetë, me qëllim që të formojë një narrativ të favorshëm për qeverinë dhe të cënojë kritikën e tyre. Kjo sjellje mund të shpërndahet në forma të ndryshme, duke përfshirë mediave tradicionale, mediat sociale dhe portale online. Një tjetër mënyrë e kontrollit të popullit ignorant është manipulimi I tij emocional dhe përdorimi I ndjenjave të tij për interesat e qeverisë. Nëse një popull ndihet I paqëndrueshëm ose I friksuar, qeveria mund ta shfrytëzojë këtë situatë për të mbajtur kontrollin e saj mbi masat. Një popull I paedukuar ka më shumë gjasa të preket nga propagandat e frikshme dhe të fyerse, duke I bërë ata më të prirur për t'u bindur nga qeveria, edhe në raste kur politikat e saj nuk janë në interes të tyre. Gjithashtu, mungesa e informacionit dhe edukimit I bën qytetarët më të vështirë për t'u organizuar dhe për të kërkuar llogari nga qeveria. Një popull I ignorant nuk do të ketë ndjekur zhvillimet e ndryshme politike dhe sociale dhe do të jetë më I pakënaqur ndaj korrupsionit dhe abuzimeve të qeverisë. Kjo I jep qeverisë më shumë hapësirë për të vepruar pa u ballafaquar me opozitën dhe kritikat nga opinioni publik. Për ta mbajtur popullin ignorant, qeveria mund të ndërmarrë masa për të kufizuar aksesin e tyre në edukim të mirëfillt dhe për të kontrolluar përmbajtjen e kurrikulave shkollore. Duke ndikuar në sistemin arsimor dhe duke ndërhyrë në zgjedhjen e librave shkollore, qeveria mund të përdorë këtë si një mjet për të formuar opinionin e brezave të ardhshëm dhe për të siguruar mbështetjen e tyre. Në përfundim, dyshimet e shfaqura nga një pjesë e shoqërisë shqiptare për lidhjen e qeverisë Rama me një popull ignorant nuk janë pa bazë. Ndikimi I mediave të kontrolluara nga qeveria dhe manipulimi I emocioneve të popullit përbëjnë mënyra të fuqishme të kontrollit dhe manipulimit të masave. Për të ndryshuar këtë situatë, nevojitet një përqendrim I vëmendjes në arsim dhe informim të lirë, duke I dhënë qytetarëve të drejtën dhe mundësinë për të analizuar dhe vlerësuar objektivisht veprimet e qeverisë dhe për të bërë zgjedhje të informuara. Vetëm kështu, Shqipëria do të jetë në gjendje të ndërtojë një shoqëri të lirë, demokratike dhe të suksesshme.